vinë student nga familjet shtresave shumë të gjëra popullore. Janë kudo, nga të Po, të rrethëve nga më të ndryshme, të fshatit, të zonave rurale, pra urbane, fëmi, njerëzi që kanë ardhur 20-30 vjetë për para, të cilët me atë energjinë e tyre janë përpjekur të ndërtojnë jetën këtu, po vinë nga shtresa populore, shumë populore. Dhe kur shikon që këta student kanë mundësin të angazhojnë në media që është gjithsinë sektor shumë elitar, që përpunon opinionin publik, që shumë afër politikës, që ka të bëjë me informacionin, ti shikon ashensorin social që punon. Se si këta studentët nuk e ndjejnë, ose nuk arin dot që në momentin e parë ta kuptojnë, ti ndjen se si lartësohet një fëmijë që vjen nga këto shtresa, nga këto familje, duke e hapur rrugën. Kjo është gjë që mua personalisht më pëlqen më shumë. Dhe pastaj ka tërë problematikat e veta jeta studentore. Po më pëlqeu shumë fakti i ashensorit social që punon. Unë nuk e kisha parë, ja, prandaj është e rëndësishme që profesorët, akademikët, të jenë pjesë jetës publike në Shqipëri, e cila duket shkretir, duket e vakët, duket pa interesim, duket bën kaq para, më jep kaq para, si puna e atij parkimit, ku nuk e gjen asnjëherë shenjën e orientimit, po traun ku paguan e gjen gjithmonë. Patjetër, patjetër. Për shkak nga të dhënat tona që ne kemi në departamentin e gazetarisë dhe të komunikimit të Universitetit Tiranës, afërsisht nofta 70% e studentëve, të cilët pastaj në një përqindje të caktuar bën edhe punojnë në sektorit medias, 70% e tyre e kanë njëri nga prindit nga zonat rurale. Që po ta krahasosh ta zëm me vendet perëndimore, nuk është e mundur. Pse? Sepse aty ky ashensor social, për arsye nga më të ndryshmet, është ngrirë. Një njeri që shkon drejt medias, duhet të ketë një mbështetje shumë të madhe, duhet të ketë një investim shumë të madh në para, duhet të duroj vite të tëra në eksperienca, pune shumë të vështira për të arritur atje. Kurse tek ne akoma fatmirësisht kjo punon dhe desha të them që në 10 vjetë të fundit, 50% e vendeve të punës afërsisht në rezulton që janë hapur në mediat online, në web, dhe është një gjë që unë e shikoj me kënaqësi, po të mos ishte ky sektor, media tradicionale që transmeton online me sinjalin numerik toksor ose satelitor që transmeton për ekranin e televizorit të shtëpisë, të palidhur me internetin, përgjithsisht, ose edhe me kablorin, do të kishte një krizë shumë të madhe. Që e ka, gjithsesi, pavarësisht gjaku të ri që është futur. Pa tjetër e ka ajo pjesë. Është në një kriza e telekomandës, që ti tashmë nuk është se nuk di ku ta vësh, po ti se prek fare. Me thënë dhe kjo është diçka e rëndë, sepse nuk duket që media online është e gatshme të marri në dorë gjithë vëmendjen dhe nuk e ka të angazhimin ndaj jetës publike. Megjithatë, të shohim çdo të ndodhi. Do doja më shumë se të ndaloja në problemet e medias sot, të flisja për aktualitetin tjetër. Për shembull, sot është dita e një greve të madhe pedagogësh, me gjithë paqartësitë e veta. Unë jam një prej njerëzve të pa informuar sa duhet. Ju që jeni brenda, si do na shpjegoni neve që jemi jashtë dhe duhet ta dim çfarë po ndodh? Unë nuk jam në sindikatën që ka organizuar, që është promotorja e kësaj lëvizje. Nuk di shumë të strategjinë që mendohet ndiqet apo ndiqet. Sigurisht në një gjë të parë, cilindoj njeri që të pyes të shkurpunon që a dëshiron të rritet rroga, sigurisht të dëshiroj të rritet rroga. A kanë ngelur të ngrira këto rrogat e pedagogëve? Sigurisht kanë ngelur të ngrira. Tani, prej vitesh në Akademinë e Shkencave, në një konferencë që kam bërë, më këshin ftuar për të folur për këtë temë, kam folur për varfërinë intelektuale.
Çfarë do thotë që rrogat e të ardhurat mujore të pedagogëve mesatarisht janë të ulur? Do të thotë jo në raport me rrogën minimale të shqiptarit, sepse në qoftë se unë llogaris një rrogë një profesori është tre herë gjysmë më shumë se minimumi i një rroge, po shikosh në perëndim, aq është diferenca. Diferenca është e njëjtë, siç është. Diferenca është e njëjtë. Por minimumi unë është aq i vogël sa. Tashti po të vim tashti jo në anën relative, po të vim në anën absolute, do të shikojmë që përgjithsisht familja shqiptare ka të ardhurat të cilat ku shkojnë po të shikosh buxhetin e familjes. Shkojnë tek qiraja, qofse janë me qira, tek elektriku, tek uji, tek disa shërbime dorës parë dhe kryesisht për ushqim ose nevoja bazë. Dhe shumë më pak, ndofta një 10% tek kultura, tek arti, tek informacioni cilësor, tek kujdesi për shëndetin, tek ku diun aktivitete kulturore të mëra. Tash kur vim te pedagogun, pedagogu jetën kulturore në familje apo angazhimin buxhetor për shkencën, për kërkimin, për librat, për bibliotekën e ka kryesorën. Sot një pedagog shqiptar e ka të pamundur të botoj jashtë shtetit. E ka të pamundur, sepse sot kanë kaluar botimet në atë mënyrë që paguan autori për të botuar. Për të botuar. O munges parash, buxheti është që pedagogu shqiptar nuk botojnë profesor, apo munges... Jo, aty është një çështje dhe unë do të vi. Por edhe një pedagog që mund të jetë shumë i mirë, e ka shumë të vështirë të botoj studime në qofse së shkjo. Unë kam pasur një pozicion të privilegjuar për shkak të qënjes time të angazhuar dhe në Francë, por në qofse një pedagog, ta zëm, do blente dy libra në muaj nga jashtë shtetit, minimum do ishin 100 euro. Tashi, në qoftë se paga është 600 euro dhe ati i duhen 100 euro për të blerë libra, i ku një 5 e një 6 e rrogës. Do shkoj në një konferencë, si të bëhet? Si të thuash, ku shkon punëtori në fabrikë, atë tornon ose mjetin e punës ja jep ai që e punëson. Një pedagog do blej kompjuterin, një pedagog do blej kodiun atë printin, do blej kodiun njërën e tjetrën, për të mos thënë pastaj që ka nevoja kodiun për të bërë kërkimin, për të uftuar, për të vajtur në konferenca, janë të pamundura këto, me pag nuk bëhen këto. Atëre ka dy paga, një pag është paga individuale, një pag është paga kolektive, se ka dhe pag kolektive. Çdo thot pag kolektive që unë shkoj në universitetin tim, që do qoftë, dhe them, kam për të bërë këtë udhëtim, dhe më paguhet. Me dieta, me të është një shpërblim kolektiv, pra e kanë të gjithë në funksion të projektit që kanë. Këto nuk ekzistojnë. Në këtë mënyrë, jeta intelektuale, jeta shkencore, potenciali për zhvillim pedagogut është shumë i rrudhur. Tashi kjo, ose bëhet duke shtuar të ardhurat mujore, ose duke rritur shërbimet brenda universitetit në atë mënyrë që ato të orientohen që të shkojnë në favor të punës gjallë, ose pastaj duhen menduar shërbime që quhen publike, të zëm biblioteka të shkëlqyera, të zëm ëndërroj për një kull të madhe në Tiranë që të jetë biblioteka, biblioteka që në perëndim ka një universitet. Universitetin ku unë jam, kulla është me një 10 kate poshtë, 10 kate lartë, ku të gjithë librat, të gjithë revistat, të gjithë CD-t, të gjithë dokumentat, suportet elektronike janë të lira. Dhe atje hyjnë nuk del më.